Pengmarja dhe vrasja makabre e Jan Prengës më 17 janar 2020 në Kamës ka zbuluar edhe antar të familjes Bajri dhe Doçi në Shkodër të përfshirë në një ngjarje pas të cilës dyshohet se fshihet sasia rekord prej 283 kg kokainë, të cilën vëllai i viktimës nuk e dorëzoi tek pronarët. Ka të dyja familjet janë shpallur në kërkim, më Bajri dhe Gentian Doçi. Pengmarja dhe mëtej vrasja Jani Prengës dyshohet të ketë ardhur si pasojë konflikteve të grupeve kriminale të Hajrave në Shijak dhe Doçit në Shkodër, me vëllain e Prengës në Angli, Astrit Prenga, për pazaret e kokainës. Familja Bajri dhe ajo Doçi në Shkodër janë dy subjektet e listës prej 200 emrash që 12 drejtorit vendore të policisë kanë dërguar në policinë kriminale. Efektivët e OFL-s i sekuestruan familjes Doçi në Shkodër një vilë 4-katëshe me pishinë, një banesë 2-katëshe në lagjen Bleran, toka e mjete motorike. Por veprimi më i fundit i çuditshëm ishte ai i dhënë nga gjykata e posaçme, e cila dërgoi dosjen Bajri në prokurorinë e Shkodrës, pasi konstatoi se SPAK nuk është kompetent. Mbi 11 personat e arrestuar 2 vite më parë në kuadër të operacionit OAZ si pjesë e një grupi kriminal ndërkombëtar: Safet Bajri, Ilir Bajri, Behar Bajri, Asmer Bilali, Ismet Idrizi, Emrah Plaku dhe Enver Bajri, ka rënë akuza e grupit të strukturuar kriminal. Ata do të hetohen tashmë nga prokuroria e Shkodrës. E ndërsa operacioni Forca e Ligjit vepronte ndaj pasurive të grupeve kriminale, qyteti Shkodrës u përgjak mu në zemër të ti, në pedonalen aq shumë të frekuentuar nga qytetarët. Rreth orës 22:30 të 5 shkurtit, në rrugën Koli Dromeno, nga një përplasje me armë me stërinjsh, mbeti e plagosur aksidentalisht në këmbë 35-vjeçarja Liliana Jeremia, e cila nuk kishte asnjë lidhje me ngjarjen. Objektivi i kësaj goditje me armë dyshohet të ketë qenë njeriu Mirsad Meta nga Bërdica, i cili në momentin e ngjarjes sapo kishte parkuar automjetin e tij BMW në pedonale. 28-vjeçari nga Durrësi, Ension Buraku, i mbështetur edhe nga shokët e tij, ka qelluar 6 herë në drejtim të Metës, por asnjë nga plumbat nuk e ka prekur objektivin e këtij atentati. Ndërkohë, është plagosur rastësisht 35-vjeçarja Liliana Jeremia. Policia e Shkodrës ka vënë pranga 3 të rinjt, Ension Buraku, 28 vjeç, dhe Ardian Rexha, 31 vjeç, të dy nga Durrësi, dhe Riad Xheladinin, 21 vjeç, shqiptar nga Shkupi, ndërsa ka shpallur në kërkim Mirsad Metën. Sipas policisë, ngjarja ka motiv prishjen e marrëveshjeve për drogën në Gjermani mes dy grupeve të rinjve.